Hop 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 hop. Edhe një sekret. Shtemi larg, shtemi larg. Gjira tuk tuk tu aty. Ku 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 ku. Tu gjira, po kokën. Po më drejto. O gjir. Vetëm një herë more. Po këtu mi. Leo, zgjatu do mbar hajde. Shko ke vot. Hajde. Ai ke pije, ti e pije pi. Gjira. Po goditi ka më fort ato të shkreta. Hajde. Hajde tjetra, tjetra. Hajde. O gjira, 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 fyrri. Më drejtoni se nuk shoh. Tu, o gjira. Ora lëni mi llumbatet. Gjira tu. Ua më grin. Ora ti. Ua më grin njerëz u bëra. E për këtë, po, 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 po. Gjash, shpejt. E unë përri, hajde, të kanë gjelë dhe jam qarë. Hajde me. Bet, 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 bet. Ka përfunduar, ka përfunduar, ka përfunduar. Bravo, bravo, bravo. Po, amë, sa të në batë ishin, në notari, në muat ju grupë, dhe në gjamë kyre. E rëtsishme në të lojës. Po, me regjin logarin e pikve së sa ishit, mirë jesh gjyra. Prit mësik, nga një një sumë këtu. Se të lumbat se keni qarë për këthyrë në 5 pik, je mirë, e të do drejtë. Ja do e të kështë, të lumbat e gati. Një sekundë, pjesa me bugre lojës është koka e gjyres. Do të kështë ka i me i të. Bravo, Nervina. Bëjt gati, Alvisa Mervini. Po, asa më keni kapë kohë.